Në Itali pas përmbytjeve në Milano dhe Brianca të sjell nga një stuhi e dhunshme, stuhia e re Ciara shkaktoi vdekjen e tre personave në Toskan. Shiu i dendur përmbyti lumenjtë të cilët dolën nga shtrati. Në vetëm pak orë, rrugët e shumë fshatrave u kthyen në përonjë ujë dhe balte. Në Madrid, një grua 23 vjeçare vdiq si pasojë rrëzimit të një peme, ndërsa tre të tjerë u plagosën dhe pse jo rënd. Rrëzimi i pemëve dhe rrëshqitjet e tokës shkaktuan çoroditjen e sektorit të transporteve, me anulimin e shumë udhëtimeve të programuara kryesisht hekurudhore. Në Gent të Belgjikës, situata qiara nda të vdekur dy persona që u goditën nga degët e pemëve, personat të tjerë mbetën të lënduar në të njëjtën mënyrë, me autoritetet që sugjeruan shmangjen e kalimit në vende me pemë të larta. Ndërkohë në ishullin e Jersey-t në kanalin anglez, errat fryn me 164 km/h duke dëmtuar shtëpit. Banorët u detyruan të strehoheshin nëpër hotele. Në Francë mbi gjysmë milion banesa ishin pa energji elektrike mëngjesin e së premtes, ndërsa trafiku hekurudhor i bllokuar. Presidenti Emmanuel Macron kishte në plan një vizitë në rajonin Britë për të treguar mbështetjen për njerëzit dhe falendëruar ekipet e shpëtimit. Te interbroma një shofer kamioni humbi jetën kur një pemë rambi mjetin e tij.